ansambli i këngëve dhe valeve Mindorak angazhori si pas drejtorit të këtij ansambli Hajdar Elis Kurta njofton se ky ansambl do të marrë pjesë në festivalin e Gjirokastrës ku ky ansambl do të paraqitet me një pjesë të traditës dhe festës së verzave që është një traditë lashtë e paralajmërimit të verës në këtë an. Ai pastaj tregon faktin se atje do të paraqiten edhe me veshje tradicionale dhe shpresojnë se do të përfaqësojnë prizenin dënsisht është shprehur ai për televizionin Besa. Fillimisht tash në muajin maj, me 4 maj do të jemi mysafir të festivalit Kreshnik të Lirisë apo Rapsodët e Dervishaçës në Deçan, kurse me 9 maj do të marrim pjesë në festivalin gjithkombëtar në Gjirokastër me grupin e parë të Kosovës, ku do të udhëtojmë me grupin e parë 50 antar, kurse grupi i dytë udhëton me 14, me po ashtu me 48 antar, atje do të paraqitemi me 30 minuta program, jo vetëm ansambli jonë, po komplet grupi Kosovës, kurse ansambli Zhurit do të paraqitet me një fragment me rritet e verzëve, nga doke rritet e zakonet tona, kështu që do të jetë një program me kolorit gjithë kombëtar, me veshje kombëtare, autoktone, gjithçka që është originale. Kursa i tregon faktin se tani pas marrjes së sinjalit nga komuna e Prizrenit se do të përkrahen shoqërit kulturo-artistike, shpreson se do të kenë mundësi të realizojnë edhe pjesë të tjera të planifikuara për këtë vit. Me në këtyre viteve po presim na derisa kuvendi komunal ka marr ka aprovu kërkesën e shoqënive që gravitojnë në kuadrat e kuvendit komunal që të ndihmohet, po presim që nëse na dalin ato mjete në kontanumet tora, atëherë ne planifikojmë si mas projekt programe që kemi para pa, këtë vit do t'i realizojmë kuvendi komunal që ka para pa, java Remzi Ademajt, më ne është dita qërimit prezenit, dita lidhës prezenit, edhe në vjesht planifikojmë të marim pjesë në një festival në Itali, që do të matë në muin 7 apo 8 presim konfirmimin e tyne. Mirë pa jo që e shqetson, zotri Eles Kurtaj, në është fakti se tashmë të rinjët po ikin nga Kosova, dhe kështu ansambli valave tani bisondohet nga vajzat sepse djemët ka nikur në prendim, ka shprehur shqetësimin e ti, zotri Eles Kurtaj. Dishka e veçantë është aktuale, jo vetëm në shoqërin tonë, po në shumë shoqëri është mungesa e gjinisë mashkullore që po ikin në mërgim edhe po kemi një numër shumë të mangët në kuadër të gjitha seksioneve që veprojnë në ansambl. Kështu që po marr shembull në ansamblin tim 52 çika i kam në koreografi, vetëm 6 djem më kanë met, kurse një pjesë bukur e madhe kanë ikë jashtë.